vazhdojmë ditarin me një kronik nga Ulqini. Qendra ditore për fëmijë me aftësi të kufizuara kanë ndikuar dukshëm në ndërgjegjësimin dhe promovimin e nevojave për këtë shtres të veçantë të shoqërisë. Qendra ditore kanë ndihmuar në heqjen e pengesave në edukim dhe komunikim, duke u ofruar këtyre fëmijëve të drejtë të barabartë për arsim. Korrespondenti i Zërit Amerikës Alice Salaj në Ulqin ka përgatitur kronikën që po transmetojmë. Qendra ditore për fëmijë me aftësi të kufizuara në Ulqin po zhvillon aktivitete të shumta në përmirësimin e kushteve dhe në trajtimin sa më të mirë të fëmijëve me kërkesa të veçanta. Qendra ditore kanë ndihmuar heqjen e pengesave në edukimin dhe komunikimin duke u garantuar këtyre fëmijëve të drejtën e barabartë për arsim dhe edukim. Drejtori i qendrës ditore për fëmijë me aftësi të kufizuara Bilal Alaj vënë duke rëndësinë e këtij institucioni në ngritjen e ndërgjegjësimit dhe promovimin e modeleve pozitive për çështjet dhe problematikat e fëmijëve me kërkesa të veçanta. Mund të them që këtë qendër ndoshta do të ishte e rrugës të themi se to kuptohet. Janë fëmijë të cilët do flasin, do dëgjojnë, nuk shqivojnë, janë fmi me autizem e tjere tjere, fmi pra të cilet duan një përkujdesje të veçan. Vlerësoj se do të mundohemi, do të bëjmë përpjekje të gjithë si staf punus që tyre fmi të kryojmë kushte dhe më të mira, sepse ata nuk kanë nevoj për mëshirë, por kanë nevoj për një përkujdesje nga ana jonë. Në këtë kuadër, një rol të jashtëzakonshëm luan stafi edukues që përmes një ambienti i cili siguron mundësi më të mira të mësuarit, integron fëmijët në çdo aspekt të procesit mësimor dhe edukativ. Afron si psikologe në këtë qendër, jam angazhuar në vlerësimin e aftësive të fëmijëve, atëherë në hartimin e planeve individuale të punës dhe gjithashtu në trajtimin i cili është një trajtim individual, në secilin fëmijë individuale, shkumë individuale. Sa i përket mjeteve didaktike, janë shumë të rëndësishme në zhvillimin e fëmijës. Dhe pse në qendrën tonë ekzistojnë disa nga ato, por mund të them që akoma edhe ka më një spray i tyre. Ditët e fundit, kohën e fundit mund të them në qendër, u pajis qendra jonë edhe një me një mjet bashkohor, që shumë i rëndësishëm në si stimulant në artikulimin e të folërit të fëmija, që i shumë të ringer. Ndërsa roli im këtu në punën e fëmijëve me këtë niveli si janë, siç janë edhe këta, është i rëndësishëm pasi që këtu zhvillohet puna grupore, që është një rëndësi e veçantë, ku arrihet socializimi, përmbas lojës, këngës, vizatimeve, punës në grupe si zhvillojmë me këta fëmijë, arrihet me të vërtet një sukses. Shënimi kësaj qendre është përgatitja e fëmijëve me aftësi të kufizuara për të mundësuar integrimin e tyre në shoqëri. Në realizimin e këtij objektivi, qendrën e fjalë kanë ndihmuar institucionet vendore dhe donatorët nga jashtë. Qendra si qendër nuk ka dorësta modesti të lavdrohemi, por për momentin është duke marrë fizionomin e saj si qendër ditore dhe këtë fizionomi fal donatorëve të shumë, për të cilët kishte më dash shumë kohë të përmenden, të cilët janë ata, si ata vendas, diaspora, nga kuptohet nga Amerika, Evropa dhe Australia, por duhet të përmendet edhe një organizatë turke e cila quhet TIKA. Qendra për fëmijë me aftësi të kufizuara u themelua me ndihmën në Kuvendit Komunal të Ulqinit dhe të Ministrisë së Punës dhe Përkujdesjes Sociale në Maltëzi. Aktualisht janë afro 20 fëmijë me aftësi të kufizuara që trajtohen dhe përfshihen në aktivitetet e kësaj qendre. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Salaj.